Nirsevenin kanalin Fıbba TV. Përshëndetje, të dashur lexues. Po ashtu edhe stafet që janë të mrekullueshëm. Dhe janë gjithmonë gati të shpërndajnë historitë tona. Desha të ndaj historinë e jetës time me ju. Sepse kam një histori që rallkush e ka përjetuar. Jam 30 vjeçare, nën e dy vajzave që janë shumë të bukura. Të themi si onë. Sepse edhe on jam një grua shumë e bukur. Po ashtu, edhe e mbajtur mirë. Para 5 vjetësh isha në proces për një ndarje nga burri. Shkaku, se dallimi i madh që keshim në moshë, bëri që të ftohen ndjenjat ndaj njëri tjetri. Ajo, që në martesën tonë shkaktoi plasaritje të madhe, ishte ndryshimi që keshim në moshë, unë me tim burrë. E që në fillim të martesës sonë nuk na pengante fare. E keqja më e madhe ishte se unë e braktisa familjen në moshë shumë të re, në mënyrë që të jem me të. Por nuk zgjati shumë. Dhe gjërat në martesën tonë erdhan duke u ftohur. Dhe arritën deri në ndarje. Pasi ai në shkroi një dokument që shtëpia ku jetanim ne u afal familjes. Këtë e bëri pa konsultuar fare me mua. Thuaja se on nuk kesha gruaja e ti. Dhe vajzat nuk keshen të tijat. Dhe procedura për ndarje zgjati 6 muaj. Por, gjatë kësaj kohë, unë njoha me një person, i cili edhe ndërroi kaun e jetës sine. Në fillim nuk e daja edhe atë shumë. Por me kalimin e kohës, u dashurova të mërësesht në të. Por e keqja në këtë lidhje të re, ishte se ai është 6 vjetë më i ri se onë. E friksohem se me kohë do të i bëhem bajate, shkaku i moshës që kam. E keqja, edhe më e madhe, është se unë tashmë jetoja në shtëpinë e familjes time. Dhe vëllai atë kohë edhe martohej. Nusja e ti i kishte dhënë kusht që on të mos jem në atë shtëpi, ku do të vente aja. Sepse, si pasaj,
e pengonin bazat e mia, të cilat i kam me vete. Dhe erdhe një moment shumë i vështirë për mua, ka t'ja mbaja. Ndërko, mu, në atë përplasje, burri që tashmë nuk jetoja me të, erdhe dhe kërkoi t'i kthehesha, duke më kërkuar falje për gjithçka që ka ndodhur. Dhe pasi bisedova shtruar me vëllam për problemin tem, më propozoi që t'i kthehesha burri. Kryesisht shkaku i vajzave që të mos jetonin pa baba. Kur vendosa t'i kthehem burrit, i thash s'po kthehem për ty, po për hatër të vajzave jam në gjendje të bëj gjithçka. Por, edhe pse ju ktheva burrit, zemra më ka mbetur të dashnori, sepse ati i jam dërzuar me mesh e me shpi, dhe vetëm ai mi plëtsan nevojat e mija dhe ndihem shumë mirë me të, sidomos kur vjen koha që ta bëjmë atë punën. Sepse ai e bën shumë mirë. Sidoqoftë, e keqja më e madhe është se edhe pse ju kam kthyer burrit kur më nuk flem me të, por me vajzat e mia. Kjo bëri që burri ta kuptoj se më nuk e dua atë, se jam kthyer vetëm për hir të vajzave, se zemra ime tashmë i përket dikujt tjetër, e jo ati. Duke thënë shkort, jam lodhur nga jeta ime e pa qartë, e pa kënaqur në martesë, e pa ndjenja ndaj burrit. Dhe zdi si do të vazhdoj tutje. Por kam vendosur që nëse doni ta dini të gjithë historinë time, bëjni një video live. Ndërsa, nëse nuk doni ta dini, atëherë bëjeni subscribe.